Se dhoni shiteti shiteti, ju dhe shiteti në Belqe. Ja, mrekullia, mrekullia 7, nuk duha me folë shumë. Kjo është mrekullia 7. Mrekullia 7. Do flemë, ku do flemë? Për jashtë do flemë. Bude edhe. Ja. Kjo është mrekullia 8. Këtu do flemë. Me jërgana, se këtu është ftot. Ftot. Bude edhe. Fërt vet njerë, tas ku ishe i bithëm. Do kënaqesh na shtu për pjasero njerës, një vend mrekullueshëm, vend pjaserik. Ja pra, shikojmë dhe parmen jashtë. Wow. E kemi këshu ne këtu në katun. Shpëndarjen sa ma shumë këtë video. Moment që shkon 15.000 like, ko me fut video në tjetër një perlë. Perlë. Kape. Ju përshëndes. Mrekullia 7.